Të punësuarit shqiptar në entin shtetror për statistikë këmbëngulin e kërkesat e tyre për përmirësimin e përfaqësimit në këtë institucion. Një ditë pas letrës publike dërguar Ali Ahmetit e Menduthaçit, njëri nga të punësuarit, sot foli edhe para kamerës së televizionit Shenja, duke ftuar BDI-n dhe PDSH-n që këtë temë të hapin në grupet punuese në kuadër të marrëveshjes së Përgjinos. Duhet partitë tona që mendojë mos të kërkojnë që aty të ketë ndonjë drejtor apo zëvendës drejtor. Pa marrë parasysh, dhe me thonë, nëse është drejtori nga pala Maqedonase, atër dhe zëvendës drejtori të jetë nga pala Shqiptare dhe e kundërta. Ta bëjnë me rotacion. Pastaj kemi aty sektor 8, të bëhet të paktën 2 nga sektorët të udhëhiqen nga Shqiptar, sepse tani nuk udhëhiqet asnjë sektor nga Shqiptar, është vetëm një Shqiptar ushtrues detyre dhe sektorit. Pastaj kemi 38 njësi, nuk kemi asnjë udhëhecës shqiptar të njësi. Pastaj kemi 8 njësi rajonale, nuk ka asnjë shqiptar. Në Tetovë, udhëheci njësitë rajonale Tetovës është Maqedonas. Berisha thot se mungesa e shqiptarëve në hierarkinë drejtuese të entit të statistikës paraqet probleme edhe për nënpunësit shqiptar aty. Ne aty si shqiptar shohim çdo ditë, domethënë, edhe shkeljet që bëhen, mirëpo ne nuk kemi asnjë farë mundësie që ta parandalojmë atë. Prapë them, nuk kemi asgjë, asnjë post kyç aty ku mund të kontrollojmë nëse çfarë bëhet. Pasojat nga mungesa e shqiptarëve në postet kyqe në entin shtetror për statistikë u ndjen më së shumti gjatë tentimit për regjistrim të popullsisë në vitin 2011, operacion kyqe dështoi dhe ende nuk ka asnjë tentim për ta realizuar.